Atëre, për shëndetje, zuar shtatë marsin. Sot mendova që të jemi misi maturant, t'ja pëshila vitit para dhe vitit 2 se si të mbjetojnë në Ernest College, vit në 3. Mos të mbjetojnë. Këto këshila dhe ju shërbejnë shumë, sepse unë nuk du t'ju shokë më dili nga klasa e kimis me një test që ka notën 2 si për e kimis. Ose të shpitni gjatë natës një formulë matematike 3 dhe t'ju kthejnë projekti me 6, sepse je përpjekur. Ja si fillon një ditë. Përveç kësaj, ja si fillon një ditë normale në vit 3 në Ernest College. Ora parë është e zgjafrimës, futet zgjafrina në klasë, me 25 teste, 23 relapsa, 12 gjupa, 5 çanta dhe i lëtë gjitha në tavolinë. E njësë mësimin me integrale. Edhe thotë, atë që një integrale mos pa bëni si shëtë shpifur, o bëni si së dhe gjatë, të bukur, të lakuar, si dhe dhëmbja të tigri dhe në shpatë që është në majtë mali që do të vretë kur të gjithë e në bëvarojmë. Edhe rri 3 sekonda duke bëhë atë sën, dhe pas e këtë e thotë, bëjnë një shumë se, pam, pam. Masi ka bëhë shenjën integralit, fillon dhe shpigon integralin nga fillimi dhe në fund. Do më thënë, zusha vene normali, ju duen 2, 3, 4 javë për të shpigu gjithë integralin, zush ga fina bëm për 10 minuta. E mbaron integralin për 10 minuta, ka fshirë 4 tabela, edhe pas e thot, shprejnë dëshirë, da ka ne pyte? Edhe dikush nga dorëm, pa e pyta se emri, as ku shie, as se qa pyte ke, e zhjith vetë ushtërinë. E zhjith me frumë në shenjë nuk e di, problemi më zhjith ka frumë në shkyrë, zhjith ka frumë në atjerë, 3 vjetë mësim, e di se qa ke mëndje, e di se qa urti me mënda pusësh, pa emri së ta di. Shta ka mësu kur? Nese, bje zilja edhe fillon klasa e teknologjis. Edhe me një opim këtë. Fute në zysh Gilberta, unë të ashi vitit parë dhe vitit dytë, vetëm atë që ka qenë klasë nëndë, e di se kush është zysh Gilberta. Edhe jep klasë teknologjia në vit 3. Kur futet në klasë, e fillon mësimin kështu. Me një histori, po që nuk në rrëtvesh. E vetë me gjë që në gjonë është, o, djarë, ku të ndërë? I që një një këna në që prapë të një me qëtë? Kam të qënë një shkollë, ku të ndërë? O, djarë, po i është në kashë, kam edhe qënë tjetë në shkollë. O, djarë. Kur fillon mësimin të amë si shduhet, e ke hak të atrasës 69 herë, sepse po merit me atipi që ditë i zgjidit gjitha. E ti zdia si gjë. Kur t'jen, pas ta e thru, zysh, ma si pak të ushtrim, se sa kam i den. Ua, të dhe një histori unë të... Kur isha unë, sa ti? Ishë më tjeshtë, dhe ku të nje? Ishë lutën, se s'kam fjetë gjithë natën, ma të tërgo. Ua, të regoj një story, që një po filmin të e, këtë në në e... Në që t'jem, ja, i dhe shbërion. Gjatë gjithë orës mësimit, që nga ora parë, zush ga fina është akoma të kore gjithë atë testë, s'ka dhe në kërë pasën. Nese, i e zilja, dhe zush Giberta, mërë me vetë dhe zush ga fina të tërheqë ato pa që qëta. Futë zysh moza. Opa, mori që të di. Ki ftyr, ki shpirt. Nuk e di që atë e mund, po futë një sekund dhe vones ma zyshës. Letemi se o futë ta më në kohë. Ngrihu në këmë, qovu, osu qodi përdeshëve, në. Letë temi se u qove në këmë, letë temi si jenë regu, nëzirë fletore për para. Nuk e nëzora, se ke për atë detyre 25 detyra për para për lasgush për atesin atë analizëm.
Ata analiza na taj koja siče velja zguši ka aruta bëj. Čekaj, dobro. Nese, zysha pojep ca fleta, edhe ka korrigju provimet. Mesatarja është 6. Ndërko, të gjithë ka marrë letra dhe po qajnë në këtë një ndërfun. Edhe zysha është qonë. Që në qahizin kosh, ose vetë në Britarja. Masi nuk e dal nga dritarja, bje zilja, del zysha dhe nga kërën testet. Edhe po qan dikush një gosë nga fillimi klasës. Edhe që e fletën tate 6. Shala ka mërën e 7 shketa. Qa ke mërën? Marën dhe kladë, bje dhe zilja është bënu dikush tjetër 10 minuta, se kush mund të nuk e di përveç profesorit. është bënu 10 minuta dhe themi, nështë të s'kam sim sot. Por jo, fute profesorit. Më marrë një bluzë super të njëshur, pas vetës, pas i ka bërë ushtrimet e kamerë. Futet në klasë dhe me që se viti parë dhe viti dytë ka bërë në profesorit, e di shumë mirë që se si funksionon ora profesorit. 30% është e pjesës parë është body flexing. Mas i ka shpenzu energjit e trupit, i gullet, dhe kom më shumë. Ame, do vena ekskursion. Mas i ka konsumu ekskursionin, në të e tjerë, 3% që tjetër është... Ja, kam tërgojt historinë në një një. Wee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 e
Nisa. Masimar opresori, fillon ora e avancave. Tash gjithë kanë avanca të ndryshme. Pra ne do themi që për vitin e dytë. Un kam profesor Gjergjin, informatik avancë. Është gjëndë e bukur, po që nuk e bëtë të gjithë klasë, dhe vetëm tre veta. Kështu që unë këshilë drejt për drejt është kjo. Vit parë, vit dytë, që keni mundësi afrojni presojnë, majni afrë dhe shfrytëzojnë sa më shumë. Pse do thonë ju? Po vit drejt se keni. Unë e më me nostalgji, kur futeshim vit parë, vit dytë, si ka namoj, futeshim gjithë si ekskursion mërë në salës presorit, edhe në thoshtë e presori, hëp një vërdëm. Edhe profesori, po pse hap një browser, hap një Word-un, dhe një Facebook-un, okay. E mbaka me nostalgji vitin e dytë, kur e pyeshe profesorin, profesor, a mund që pak mbajnë, dhe profesor, rriti 10 sekunda të menu dhe pas në të që... Okay. E marrën për e pusë që presohen presor. Të lutën, a mund t'a për ushtrime në PowerPoint dhe jo me Word? Edhe presorit është e... Okay. Ose kër e pusë që presohen presor. Si e në shtetë? Edhe presorit është e... Ziko Kramovës. Do më e men shumë e nostalgji se një dhe jitë në këtë ditë. Ka ngellu edhe shumë pak. Do më e men shumë mirë me nostalgji. Klasë në kimis. E fillojnë dhe e sërpa. Jo, thjeshtë do më të në men shumë mirë vjetë. Do ulleshim. Edhe s'kishim s'kua s'ki gjë dhe venin duhet të shumë dhe të shumë. I luteshim Zotit, të lutem mos nga që i zyqa, të lutem, por ne harronim që zyqa ishte Zotit.
E mai me në nostalgji, vazhdoj ta mai ven, sepse ndodh gjithmonë, një herë mjaft paktën, me dashamirësi më të madhe, me dashurim më të madhe, kaloj shkallët dhe i vetë një rast kur mund t'i flas sysh Mirelës, thot, ku e uniformën? E kam me vetë sot. Më falë për tuta. Një jam brekushe. Do majë me nostalgji. Do majë me nostalgji zë shedëm. Zë shka që mirë. Tropo jamë. Ka që më kubush me zë shë. Fjetë më mirë anglishtë se unë. Kurse, kur bëjnë e gabim, më thotë Jesus Christ! Majmen këto pushim, nësi ke hongër tre këtu që është bosi This is Sparta, që janë rranja 3-4 veta në firuna, dhe jashtë, ka për qikë sa rezet djeli dhe i patat një ndorë edhe vetëm kërë i gjoj zë nga rapa Hëmo quna dhe është brapa edhe fillon të qarrua në sytë sepse shikon djelin pasurua në tullë në turit nërko që t'i kje sytë dhe një këmë në stonë të tëtë shenë bret dhe ke diamond nëse në përgjësi edhe jërë do thëmë zuar 7 marsim gjilu të mos mgelje. Dhe ju them që është dita më e lumtur paktën për mua që dola këtu përpara. Edhe ju falenderoj shumë që na keni mësuar 3 vjet për mua, 2 vjet për ca të tjerë, 1 vit për ca të tjerë. Ju falenderoj shumë. Për nxënësit, këshilla e fundit është që ju them, llafet e zyshave, majni vatn dash, se vetëm një herë do ju vini. Falenderoj.